Dikun 1920-ën babgjyshi e ka nis, po s'ka mujtë. Në ku tani 1940-ën veç e kanë. E kanë bo. Po, qëta janë gurët e para? Ky është guri i parë. I pari i pari. I pari me qëta. Ku bo vaki ky ven a kon krejt male krejt. E atëherë ja u ka po dhonë shteti, a? Po nuk e di kush ja u ka dhonë. Qysh ka funksionu në atë po? Qysh, po, qysh kanë mujtë ja u kanë dhonë, i kanë strehu, vetë një 5-6 vjetë kanë nejtë Mall te xhamia. Edhe tani me mulli. Po tani dikun 1920-ën babgjyshi e ka nis, po s'ka mujt me kry mullinin se kon s'e di për shkaqe shka, baba jem ka lind qatë kohë, tani 1940-ën veç e kanë E kanë bo. Po e kanë bo. Hajde po. Afromi e këshyrmi mullinin, domethonë Veç pamja, natyra këtu, lumi përskejt, sikur në filma. Hajde, vazhdojmë. Lirisht me ardhë me të xhiru naj sekuencë. Në në çfarë pamje të bukur. Babgjyshi tho, 1940-ën e ka bo, a? Po, me babën, po këtu para një viti ja bo një ekspozitë, një amerikan, një farë Aleksi me një çikë të fshatit me një vajzë këtu, është piktore, e kanë bo një ekspozitë, shumë ka pas euforia ajo ekspozitë, ka pas prej ambasadës gjermane, të Austrisë, të Amerikës, kanë ardhë për vizitë. Domethonë, po, që 85 vjetë kë? Jo, ky, po, qashtu pi bjen? 1920, po, edhe s'u pre ky, qashtu që jo, i marum, qashtu është? Qashtu, një kohë ka qenë i mlune me thekën. Po. Tani veç ja keni... Tani ja kanë ndrruan... E keni bo me qeremide. Tash e kena bo me qeremide, kom pas qef me bo renovim, kom apliku në komunë, atë komunës më ka thonë që kena me kry. Renovim? Po, renovim, pak se, që me thonën, ka kris dikat farë muri. Edhe... Qëta gurë që api shohë? Qëta gurë të parë janë. Qëta janë gurë të para? Ky është guri i parë. I pari i pari. I pari me qëta. E çka ka dallim ky? Ky ky ma me vija ku ka? Po, që kjo me vija është ajo farë çakolla që i thojmë na. I mshon për me ro drithi. Misri për me ro aty për me blu. Qëtu vijet. Kur ti mshon këtu, ajo këcen ka pak edhe tani bjen. Aty, edhe këta? E kjo kon poshtë. Kjo domethonë edhe kjo që 85 vjetë, a? Po, qëta dy janë qatë kohë kanë. Ka sa me zgat një guri, sa? Po, në varësisht që shko me blu, për pora ka pos shumë me blu, janë të hollu shumë shpejt, po për gurë nuk ka kon problem mi gjetë, se ka pos Mitrovicë. Atje i kanë marrë. Këta dy? E, këta dy janë mas aty, ne? Po tash i kena ndrruan, po i kena ndrruan dhe i ka 40 vjet i ka. Ai gypi, ai buti i thuj, po, përpara ka qenë i betonit, po tani dikun në fabrikë gypa, në 83, 4, mos gabofsha.